Fillimisht me leo të them kushtrim që raporti për të cilën e kemi marrë tashmë nuk korespondon me disa deklarimet më hershme të zyrtarëve kryesorë të Bashkimit Evropian. Cilat janë ato? E para, duke e nisur nga ajo më e rëndësishmja, raporti për ngjarjet në Banjsk. Kemi një rezolutë të Parlamentit Evropian, të cilën nuk e di zyrtarët e cilët e kanë përfiluar të raport, a e kanë lexuar apo jo. Nëse nuk gabohem, çfarë thot për sulmin në Banjsk? Sulmi në Banjsk, ja ku e kemi si grafik. Sulmi në Banjsk, po vendosen si grafik teksa flet Albani. Sulm i dhunshëm, raporti e cilëson si një sulm të dhunshëm, i cili vije për shkak të trafikimit të armëve të lehta. Unë nuk e di ata të cilët e kanë formuluar këtë raport, cili është backgroundi i tyre në kategorizimin e armëve të lehta edhe një si lloj aksion kundrejt disa trafikuesve të armëve. Deklarata e Borrellit pas sulmit, jo e para, por deklarata e dytë e cilëson si sulm terrorist. Rezoluta e Parlamentit Evropian e cilëson si sulm të dhunshëm terrorist ndaj sovranitetit të shtetit Kosovës. Por nuk ka konsensus tek vendet e Bashkimit Evropian se kse, edhe për këtë folëm me Sinjog, se çka cilësohet ose si cilësohet një sulm terrorist. Po ja çfarë thotë tek tu, thotë sulmi në Banjsk nuk duhet shërbej si një arsyetim për cilin do pal për largimin e vëmendjes nga dialogu i lehtësuar nga BE-a. Kosova dhe Serbia duhet bëjnë përpjekje, domethënë se për shtensionimin si dhe të sigurojnë mbajtjen e zgjedhjeve të reja në veri të Kosovës sa më shpejt që të jetë mundur me pjesëmarrjen aktive të serbëve të Kosovës. Si paragraf që është potencuar aty nuk i referohet si sulm terrorist, thotë nuk ka konsensus. Vetëm se kushtrim Bashkimi Evropian tek në raport kemi edhe detoje të tjera të cilat e bëjnë Kosovën me progres të limituar, sikur për shembull rrezikimi i jetës së gazetarëve. Në territorin e Republikës Kosovës, i vetmi rast kur ka ndodhur rrezikimi i jetës së gazetarëve është në veri nga bandat kriminale. Nëse dhe ajo është territori i Republikës Kosovës. Po sigurisht, por këtë gjë e ka shkaktuar një kriminal si Radoj Qiqi. Prandaj ne Radoj Qiqi dhe jo vetëm, sepse po. Vetëm se duhet i vendosim emër për shkak se ai e mori bajrokun për ta pranuar sulmin, që është domethënë rrallë ndodh që kemi një kryesh të një sulmi terrorist, i cili dele pranon, bile, në qovë se raporti i progresit, qenë ka matje për avancimin e një vendi, ai nuk duhet tjetë, nuk duhet të lihet në dorë të konsenzusit politik të vendeve antare. Po, kështu funksionon Bashkimi Evropian. Atëherë nuk qenë ka raporti i progresit real për shtetin e Kosovës. Pra, prandaj ja ka ndruar emrin, ka bërë raport për vendin, fakt se s'po e quajnë më raport për progresit. Ku keni parë tjera probleme? Banjskën, Tek çështja e zgjedhjeve, janë vetë vendet antare të Bashkimit Evropian që na kanë dhënë dritën e gjelbërt, pas disa shtyreve për të datës së mbajtjes së zgjedhjeve, që ti mbajmë zgjedhjet atje. Dhe për fat keq, për shkak të bojkotit, disa me qëllim, disa për shkak të shantazheve, ne erdhëm para një situate ku në komunat me shumicë serbe kemi 4 kryetarë shqiptarë, të cilët kanë fituar me përqindje të ulët të votave. Për të cilin asu nuk jam i mendimit se me 1% ose 3% mund të jesh kryetari një komune. Por, unë ja kam thënë edhe ambasadorit, që në Kuvendin e Republikës Kosovës, ka deputet që ka 50 vota. Pom. Dhe është barabart sovran sa të gjithë nejtë të tjerët. Epse nuk është krasimore kjo çështjes kryetarëve të komunave dhe deputetëve, sepse këtu ka ligjë të veçantë dhe ekzistojnë minoritetet mbrohen, në vakurë garantohet. Të gjitha këtu, po e bëjnë raportin pastaj me avancime të ngadalta. Edhe pse thotë, ju e cilësoni raport me shumë mangësi. Unë besoj që është tendencioz apo çfarë? Nuk besoj që është tendencioz, por shpreh si thon, si themi, mos dakordancën e vendeve anëtare për të pasur një rrugtim drejt për shtetin tonë. Për shkak se e thotë që kemi ligje të reja të cilat janë votuar në Kuvendin e Republikës Kosovës, pastaj flet për mungesë të zbatimit, por në fakt qeveria e Republikës Kosovës nuk duhet mbajtur fajtor për shkak se janë gjykatat dhe prokuroria në raport që kritikohen në lidhje me korrupsionin. Unë besoj që asnjëherë më shumë arrestime deri më tani nuk ka pas, por që ndjekja dhe gjykimi është duke çaluar në këtë rast. Qartë. Dhe në këtë rast, me lejoni ta potencoj një rast, imagjinojeni një person i cili, sepse lidhet edhe me raportin e progresit,
ka djegur dy vetura, për të cilat i ka pranuar në gjykot, është denuar me 7 muaj burg. Nuk e ka bërë këtë djegje pas një luje futbolli, ku ka qenë i zemruar me rezultatin. Po e ka bërë këtë djegje për shkak se dy serb kanë vendus që t'i ndrojnë të orgat nga ato të Serbis në Republikës Kosovës, dhe ata e kanë bërë këtë si akt friksimi. Prandaj unë e cilësoj që raporti është dashur të jetë më i detajuar. Po, edhe Bajrami thotë se jo konsensusi brenda Bashkimit Evropian, brenda shteteve